Europës sa i përket kriminalitetit. Ky është raporti, mund t'u jap edhe ta lexoni të ju. Muaj prill 2024 shënoi në fakt edhe një muaj tjetër të mirë, ku për fat të mirë nuk kishim asnjë jetë të humbur nga ngjarje kriminale me armë. Të kthehemi tek llogaridhënia publike për cilën më keni thirrur në këtë seans. Gjatë 300 ditëve të fundit, policia ka organizuar dhe finalizuar 1054 operacione policore, duke çuar në arrestimin e 6693 autorëve dyshuar për vepra ndryshme penale. Janë sekuestruar 415 armë zjarri, mbi 500 armë ftohta, 100 granata, 1700 kg lëndë plase, të cilat janë gjithmonë burimi ngjarjeve të rënda kriminale. Dhe mos harroni që jemi një vend që ende vuajmë pasojat katastrofike të vitit 1997. Dhe po ashtu nënvizojeni, fal punës së duhur hetimore dhe ndërhyrjes kohë, janë parandaluar 156 ngjarje të mundshme kriminale që mund të ishin shoqëruar me jetë të humbura. Lufta kundër drogës dhe kultivimi i lëndëve narkotike mbetet prioritet i ynë i padiskutueshëm. Gjatë vitit 2023, me që thatë që mungojnë kokat, tu flasim për grupe. Janë goditur 28 grupe kriminale me aktivitet në fushën e kultivimit. Janë kryer 171 operacione policore, janë goditur 335 raste të kultivimit. Janë zgjesuar, shkruaj, 293.027 bimë narkotike me 273 shtetas të ndaluar dhe vendosur në akuzë. Janë sekuestruar gjatë vitit 2023 4 ton kanabis sativa, 62 kg heroin, 23 kg kokain dhe mbi 11.000 doza ekstazi. Dhe këtu më lejoni, se kam pak merak, të bëj një krasim, me që e keni këtë droga, narkoshteti e tjera më ratë, të bëj një krasim me vitin 2013, kur minister i brëndshëm ishte kryezëvendës lideri, si që quen, nën kryezëvendës Gjekmarkaj. Po citoj komandantin bastionit të Guardat i Financës një konferencë për shtyp në 5 gusht 2013. Gjojnë me vëmëndje. Në Lazarat, lënda narkotike mund të arrijë në 900 ton, ndërsa nga vlera shitjes mund të përfitohen 4.5 miliard euro. Kemi bërë fotografi nga lartësia që dëshmojnë realitetin Lazarat. Mbyllën thojza. Që do thot, deputete, lënda narkotike e prodhuar në Lazarat ishte 2 herë më e madhe se sa gjithë buxheti i shtetit kur ju ishin në qeveri. Ky është narkoshteti dhe mos bërtit tritan se ja ke parë hajrin, por ky është dhe unë ju mirë kuptoj ju. Juve ju dhëm në shpirt që keni humbur. Lufta kundër fenomenit shqetësues të përdorimit lëndëve narkotike po na garanton çdo ditë shkolla. Shkruaje, 32 grupe kriminale.